Po, kundër, pa tjetër. Po, sepse nuk është as logjike që një fëmijë të vogël ta vaksinosh, sepse imuniteti natyror është dy fish më i fortë se sa vaksina. Dhe kjo po vërtetohet shkencërisht jo me këto eksperimenti që po bëjnë. Kundër. Pse kundër? Nuk e di. Nuk kam qef t'ia bëj fëmijës vaksinën. Ke frikë nga efektet anësore? Po. Jo, se dim si reagojnë fëmijët e gjilpara. Po, na thamë, boj dhe bëjmë. Unë i kam bëjt dyjat, mjatë, jam regullë. Jemi pro se tani dhe fëmijët të kenë të jenë të mbrojtur nga Covidi 19, se tani ata do vinë, do përballen me njerëz të ndryshëm si në shkolle edhe këtej në për lodrat edhe mundet të infektohen. Gjë e mirë është ajo që të vaksinohen të gjithë. Keni frikë mos ka efekt ansore? Jo. As bëhet fjalë se fëmijët e mi, jo. Po ku e dini çka përmban? As bëhet fjalë. Kundër. Se kundër. Ose pse akoma nuk kanë njohuri njerëzit se si mund të jetë kjo për fëmijët, nuk ka dhënë një rezultat që mund të kenë njerëzit besim. Besoj që kjo. Keni frikë nga efektet anësore që mund të ketë? Besoj që po. Për të rritur i them mirë, po për të vegjëlit kam njësi angë dhe më thënë se si adim. Tejmë që e kalojnë vetë, sepse kanë imunitetin, këte mendoj. Për një jetë a gjë. Kundër? Pa. Pse? Efektet anësore.